Arsimi shqiptar po përjeton ditët më të këqija të tij për shkak të narkoqeverisjes që ka bërë gjithçka për të shembur themelet e tij dhe për të instaluar padijen dhe ignorancën. Kështu ka deklaruar në një postim në rrjetet sociale presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Ai thekson se Shqipëria është e fundit në rajon për buxhetin për arsimin dhe fajsoi qeverinë e Edi Ramës se e ka rënuar dhe përbuzur arsimin gjatë 3 mandateve të tij. Meta paraqiti disa nga pikat kryesore të programit të koalicionit opozitar për arsimin. Buxheti i arsimit do të dyfishohet për të shkuar në 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Pagat e mësuesve do të shkojnë në 1.500 euro në krye të mandatit. Pagat për pedagogët do të shkojnë në 2.000 euro. Numri i nxënësve në klasa do të reduktohet në 25 nga 40 që është sot në shumë shkolla. Do të ketë digitalizim të thjeshtë të sistemit arsimor. Inovacioni që do të financohet me mesatarin e Bashkimit Evropian do të shpërndahen kupona 250 euro për çdo fëmijë në lagjet ku mungon shkolla, derisa qeveria të hapë aty shkollën e re. Mësuesia dhe shkencat do të konsiderohen degët prioritare dhe do të mbështeten financiarisht. Meta thekson se dinjiteti i mësuesit është në përkëmbur nga qeveria e Edi Ramës, duke mos u vlerësuar për kontributin e jashtëzakonshëm në edukimin e brezit të ri.